dhe strategia lidhjes demokratike do të jetë do por presja dhe por shojmë qeverisën e sotit. Jo, na jemi tu i tregu qytetarve gabimet që i ka, po na jemi tu punu... Shihet, pa pasë vojmë ja tregu ju, sa to qeverisja shihet, qytetarje ndirë më përpara se sa partit politike. Po vesh, na jemi tu e bo reformen e mbrenshme në parti, jemi tu e punu programin nashëm qeveris, edhe jemi tu përgadit për qeverisje nashme. Na spotojmë që ja garantojmë këti për me pas 2025. Po them, nominalisht, nuk kemi të interesum për merzu këtë qeveri. Na po dojmë i thonë qeveris, edhe po dojmë i thonë këti kryeministit i ki obligimet se ki përkrajën më të madhe ki 50%. Edhe për këto, ty të këto shbesu prej qytetarve për me bo zgjedhje për këtë vend. Ky nuk është tu i marrë ato përgjësit, nuk është tu i bo zgjedhjet. Na to jem tu i athonë parlament, po jem tu i athonë njërë të moderume. Na nuk jemi ata që i gjujmë molotov, që shkanë dollë me këta mena gjujtë për zgjedhjet, edhe qeveria jonë me punu 2 vjetë në presionet të gazit, të polotovit, të gjujtjes parlamentit, po jemi tu i thonë, hajde qeveris se ne parti demokratike, edhe po të presim, zotni, ku i ki zgjedhjet? Zotri Muaziri. Ku i ki, ti është dash me pas program qeveris, se ki marë qeverin, edhe 18 mujë s'ki program qeveris. Zotri Muaziri, a mundesh me më tregu cilin është dalimi i besimit tuaj në VV-në,